Kosovës Albin Kurti, mirëmëngjes të dashur qytetar. Pas betimit të tyre të enjtën, dje, tre kryetarët e zgjedhur në zgjedhjet e 23 prillit në katër komunat në veri të Kosovës e kanë pasur ditën e parë të punës. Shkuarja e kryetarit të komunës në vendin e tij të punës do duhej të ishte gjëja më normale e mundshme. Objekti ndërtesës së komunës është vendi ku shërbehet qytetarëve mbi bazën e ligjit dhe kushtetutës. Ai takon Republikës, prandaj edhe nuk është marrë dje e nuk do të merret asnjë ditë tjetër. Ne jemi të vetëdijshëm dhe i kuptojmë shqetësimet e ngritura nga partnerët tanë ndërkombëtar. Por çdo opsion tjetër do të ishte mospërmbushje obligimeve kushtetuese të qeverisë sonë ndaj kryetarëve të rinj, do të ishte mospërmbushje obligimeve dhe detyrive të kryetarëve të rinj ndaj qytetarëve të Republikës dhe do të pamundsonte ofrimin e shërbimeve bazike komunale për qytetarët. Andaj si kryeministri të gjithë qytetarëve ftoi të gjithë, veçanërisht qytetarët serb të Kosovës, që të bashkëpunojnë me kryetarët e rinj dhe kabinetet e tyre, të cilët do të jenë multietnike, multikulturore, multigjuhësore dhe multipartiake. Ata janë të zgjedhur dhe nuk janë kundër askujt, por në shërbim të të gjithëve. Dëshiroj të falenderoj pjesëtarët e policisë së Republikës Kosovës për qëndrimin e tyre profesional, shtetëror dhe në mbrojtje të sundimit ligjit. Ata siç dëshmojnë çdo ditë e dëshmuan edhe dje që janë të gatshëm për të shërbyer rendit, ligjit dhe Republikës si profesionist të patrembur dhe dinjitoz në afirmimin e një ambienti multietnik të sigurisë, pavarësisht kushteve të rënda që shkaktuan grupet e menaxhuara nga strukturat parapolitike në atë pjesë të vendit. Rendi dhe ligji, demokracia dhe lëvizja e lirë, siguria dhe paqja mund të duhet të ecin krah për krah. Për këto angazhohemi çdo ditë dhe në përpikmëri. Rrugët në veri janë që të gjitha të hapura dhe të qarkullueshme për qytetarët. Komunat dhe kryetarët duhet të punojnë shumë sepse kemi shumë punë për të bërë për qytetarët. Ju dëshiroj të gjithëve një fundjavë të këndshme, përfundon në reagimin e tij Zoti Kurti në Facebook.